23-vjeçari Dean Çelaj nuk e kishte menduar kur se do të ishte shpëtimtar i arsimit para universitar dhe i qindra mira nxënësve dhe mësuesve, që në këtë situatë pandemie mësojnë nëpërmjet platformës së quajtur akademi.al. Deani është krijues i platformës së mësimdhënies dhe pakush ka përdoruesit e di këtë. Kjo platformë ka lindur gjatë vitit të dytë universitetit. Mendova që kjo gjë mungon në Shqipëri dhe pse jo ta bëj unë. Më 9 mars, kur u mor vendimi që shkollat do të mbylleshin, pasi ishin identifikuar dy personat e parë të infektuar me COVID, ishte rastësi që Deani trokiti në dyert e Ministrisë së Arsimit për të konvertuar diplomën në teknologji, të cilën e kishte marrë në një ndër universitetet më të mira në botë. Aty për aty, i lindi ideja që t'ua prezantonte autoriteteve projektin e tij. Isha kërkuar në ministri në fakt për të dorëzuar diplomën dhe aty ka qenë në momenti që unë kam thënë shikose, unë kam një platformë, jam shumë i gatshëm të punoj me ju. Edhe ndodhi brenda ditës, dikush mori informacion që shikose është një student, më çuan direkt te ministria, ministri si pëlqeu shumë ideja, edhe çdo gjë ndodhi pasaj shumë shpejt. Platforma e tij u vu menjëherë në funksion, por në një dhjetor, datë kur mësimi filloi të bëjë i alternuar, fluksi i madh bëri që platforma akademi.al të kishte 600.000 klikime. Ata që donin të kishin akses në platformën mësimore, skedulimi nuk ishte gjithmonë i mundur. Deani thotë se mësimi online mund të kryhet nga të gjithë interesuarit nëse do të investoheshin deri 100.000 euro në muaj për servera të rinj të fuqishëm, që do të përballonin klikimet e shumta. Është një server që është shumë i lirë, ai mban faqen reklamuese. Pra është mbas një fluksi shumë të madh, mbi 600.000 klikime dje, kjo ra, pra ra faqe reklamuese, por platforma ngeli, sot për ta evituar këtë problem nga që kemi me 6 milion klikime, domethënë vetëm muajin e kaluar, e kemi hequr fare automatikisht shkon direkt brenda në platformë. Gjatë muajve të kaluar ne aq kishim, domethënë maksimumi te 20-30.000 veta në ditë, po kur ti shkon për shembull 200-300.000 veta, kjo kosto shkon në proporcion gjithashtu, kështu që është goxha i shtrenjtë. Imagjinoje të kesh një platformë 500.000 veta që flasin live me kamerë, shohin video, nuk është vetëm dokumente në PDF, por këto janë video që ata shohin, që janë ka video edhe nga një orë gjata. Patjetër që serveri është diçka që duhet ta optimizojmë, por besoj se do kemi problemet e të ardhme nëse investojmë siç duhet. Thirrja e 23 vjeçarit shkon për bizneset dhe donatorët. Sfidë mbetet koha e procedurave. Ça mund të jenë biznese ose donator që duan të na suportojnë. Ne kemi marrëdhënie shumë të mira donatorë dhe ministria po ndërmjetson. Po patjetër, procedurat ne e dimë që zgjasin shumë kohë, por nëse gjatë pandemisë mund të bëheshë një përshpejtim i procedurave për ta mbështetur, do ishte shumë mirë. Nëpërmjet saj, mësuesi mund të thrasë gjithë klasën në kohë reale për mësim virtual. Mund të dorëzohen e të korrigjohen detyrat dhe të zhvillohen teste. Videot shoqërohen me titra dhe audio të veçantë edhe për nxënësit me aftësi të kufizuara. Mbi 96% e mësuesve në mbar vendin kanë hapur një llogari në platformë, teksa janë regjistruar 1226 shkolla me kurrikula nga parashkollori deri tek matura.